kur kalon një vite me një partner, ka të ngjarte përjetoni momente të shumë të rëndësishme së bashku. E njëjta gjë është e vërtet për një çift që kanë shijuar 6 vite të lumtura në një lidhje dhe kanë bërë gjithçka që do të prisni të bënte një çift që ka kaluar kaq shumë vite bashk. Nga takimi me familjet e njëri tjetrit te planifikimi i së ardhmes së tyre, dyshja menduan se secili kishte gjetur gjysmën tjetër. Por e ardhmja e çiftit ka mbetur e varur dhe lumturia e tyre u shkatrua pas një zbulimi shokues. Çifti ka mbetur zemërthyer pasi mësoi se në të vërtetë janë vëlla dhe motër, duke mos e kuptuar kur pasi të dy u birsuan në një moshë të hershme. Por kur testet e ADN-s të bëra me shpresën për të gjetur më shumë për veten e tyre, zbulua një të vërtetë që nuk e prisnin kur dhe çifti mbeti në një dilemë të thellë, shkruan Mirror. Historia befasuese u zbulua pasi e dashura ndau përvojën e saj në një postim në forumin Reddit Off My Chest. Gruaja pohoi, sa po mora vesh se kam qenë në lidhje me vëllahun tim biologjik për 6 vjet. Unë jam 30 vjeçare dhe vëllahu im 31. Thjesht do ta quaj të dashurin tim për shumicën e kohës ndërsa e shkruaj këtë. Ndihem çuditshëm për këtë. Unë u birsova si fëmijë dhe këtë nuk e dija deri në shkollën e mesme. Nuk u ndjeva e tradhtuar apo e kujdesur shumë. Unë i dua prindrit e mi dhe prindrit e mi më duan mua. Kush kujdeset nëse ata nuk janë prindrit e mi të vërtetë? Edhe i dashuri im u birsua dhe kur u njohëm ishte një nga gjërat që ne e bënim. Të dy nuk mësuam se ishim të birsuar deri në shkollën e mesme dhe të dy ishim me fat dhe kishim familje të mira. Marrëdhënia jon ishte dhe është ende e mrekullueshme. Ne e kuptuam njëri tjetrin shumë shpejt, u tërhoqëm shpejt. Ne kemi bërë gjithçka që mund të bënte një çift që ka 6 vite bashk. Ne kemi thënë se e duam shumë njëri tjetrin. Kemi bërë seks, kemi festuar përvjetor, kemi takuar familjet e njëri tjetrit, tha ajo.